Analisti Ilir Demaliaj thot se konventa e LSI-s ishte një shfaqje kryetarokracie dhe sundim familjar si familjet mafioze. Si pas ti, Trekëndçi, Rama, Berisha, Meta janë rrethi vicios ku kërkohet zgjidhja për të sjellë pambarimisht rreth mullarit mos zgjidhje si pas zgjidhje. Duke folur në rrjetet sociale, ai sulmoi ash për Metën. Në rrethin vicios të mos zgjidhje si zgjidhje, të gjithë horrat pëllasin në emër të sovranizmit, atë dhe dashuris, liris, kombit, kur janë pikërisht këta që kanë shitur sovranitetin, kanë rrjepur dhe zhvatur atdheun, kanë mbyllur hapësirat për zhvillim demokratik me sundim autokratik, duke krijuar kleptokraci me burime korruptive dhe lidhje kriminale, duke përdorur mediat si patllake të propagandës së bandave politike që quhen parti, duke i shpërblyer këta me para dhe prona e të tjera përfitime me fuqim politike si sklever të fjalës së lirë dhe dezinformimi të publikut dhe trushpëlarjes së publikut, tha ai. Duke u ndalur te konventa e LSI-s, ai u shpreh se kemi një familje mafioze. Sipas tij, e ardhmja është vetëm një forcë e re, por që nuk duket askund. Kjo ndodhi edhe sot në konventën e LSI-s dhe kjo po ndodh prej 30 vjetësh me të gjitha partitë me kryetarokraci dhe sundim familjar si familjet mafioze. Shqiptarët po sillen e do të sillen përgjatë në këtë kënet ku e vetmja zgjidhje është largimi nga kneta Shqipëria, pasi në Shqipëri nuk duket kërkuar një forcë që të ngjallë shpresë dhe të jap besim. Trekëndçi, Rama, Berisha, Meta janë rrethi vicios ku kërkohet zgjidhja për të sjellë pambarimisht rreth mullarit të mos zgjidhjes si pas zgjidhje e një shoqërie që kërkon të bëhet pjesë e zgjidhjes me modelet që kanë sjellë Shqipërinë në këtë gjendje, tha ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.